Këndim që situata nuk është fort e këndshme, e dallojmë të gjithë pa që nevojë të jemi ekspert ekonomie, megjithatë le të flasim me ekspertët për kuptuar se çfarë po ndodh specifikisht. Do të fillojmë menjëherë me Ermal Telhan, ekspert ekonomie siç e thash dhe jo vetëm. Kemi edhe zotin Shpëtim Agolli, kreu shoqatës së biznesit të vogël. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Dhe t'i themi mirëmëngjes edhe Dorian Telidit, ekspert ekonomist pranë Partisë Demokratike. Mirëmëngjes të treve. Mirëmëngjes. Me lekët tona çfarë po ndodh, ku po shkojnë, se tani më nuk e di më ku janë. U tretën apo thjesht me lekët jashtë sistemit, se ato sistemi i kontrollon sistemin. E fillojmë me Telhan. Okej, mirëmëngjes sezon të mbar, përshëndetje Dori, përshëndetje Shpëtim, edhe paçi një rrugëtim në vjeshtë sa të bukur, aq të vështirë, aq edhe transparent, ashtu siç ju të syrit e keni për zakon ta keni. Sa i takon lekve, kemi një gjykimin tim gjithmonë një normalitet të pritshëm për sa i takon pjesës qarkullimit jashtë sistemit bankar. Kjo për shumë arsye, edhe ju një insertit tuaj e përmendët disi që pjesa e qarkullimeve jashtë sistemit bankar është shtuar. Kjo për shkak një të shtyrjes së kësave të kredisë, e cila jep një likuiditet më të madh në dorë operatorëve të ndryshëm. Edhe tjetra edhe për shkak të një paniku të caktuar, një pjesë mirë e njerëzve kanë preferuar të tërheqin kursimet e tyre dhe të veprojnë nëpërmjet transaksioneve jo bankare, për shkak se edhe ekonomia jo në përgjithësi është e orientuar drejt transaksioneve të tilla, sidomos në fushën e turizmit apo në biznesin e vogël të mesëm. Pjesa kryesore e klientëve apo e operatorëve, e konsumatorëve që veprojnë në sistemin bankar në fushën e turizmit sidomos është e të huajve, të cilët i patëm me pakicë këtë vit, pothuajse fare, dhe turizmi si një nga fushat më të prekura ishte sektori që ndjeu më shumë pjesën e, po themi, veprimeve financiare jashtë sistemit bankar. Për këtë arsye, jo se parat kanë humbur, në gjykimin tim, parat kanë qenë aty, por veprimet jashtë sistemit bankar sigurisht që krijojnë një precedent jo shumë të këndshëm sa i takon pjesës ekonomike, sepse çdo qarkullim jashtë sistemit bankar shton edhe premisat për një informalitet më të madh. Pikërisht këtu duhet të ndalemi pak, sepse duket sikur Ermal, statistikisht të paktën sipas denoncimeve, zërave, indikatorve, këtë vit kemi rekordin e tekalimit të parasë zezë ndaj parasë bardhë. Apo pastër? Atë, janë raporte të ndryshme që e vërtetojnë, sigurisht që këtu kemi veprimtari të cilat lënë hije dyshimi edhe i takon institucioneve që merren me këtë pjesë për ta gjykuar. Në perceptimin tonë, patjetër që ka veprimtari të tilla, por thelbi i qarkullueshmërisë jashtë sistemit bankar nuk është më tepër tek paraja pjesës se sa tek vetë rrethana që solli pandemia COVID-19, e cila detyroi një pjesë të mirë të transaksioneve të kryeshin jashtë sistemit bankar. Kjo edhe për shkak të pamundësisë të zhvillimit normal të shumë aktiviteteve, të cilat sigurisht kërkojnë një veprim fizik, qoftë edhe nga ana e personave përgjegjës për të shkuar nëpër banka, për të kryer veprimet nëpër sportele. Një pjesë e mirë e sporteleve kanë qenë të mbyllura. Është inkurajuar një formë, po themi që kryesisht kanë qenë të mundshme vetëm veprimet bazike ekonomike, ato të blerjeve ditore apo të konsumit të përditshëm që ka qenë shumë i nevojshëm. Kurse pjesa tjetër, një pjesë e mirë aktiviteteve që janë të orientuara drejt, po themi, shërbimeve të luksit apo produkteve tjera të cilat janë mbi standardin bazik të jetesës përditshme, kanë sjellë tërheqje të natyrshme për shkak të kushteve të pandemisë. Dhe kjo, edhe për shkak të shtyrjes së kësave të kredive, ka sjellë likuiditet të shtuar, likuiditet i cili ka pasur premisën për të qarkulluar jashtë sistemit bankar. Edhe një pyetje, po, e vërtet, edhe një pyetje për ty para se të kalojmë tek të ftuarit e tjerë, është një fenomen lokal dhe i përkohshëm apo është vije tretën në ekonomitë e tjera? Dhe sa do të zgjasë, cila do të jetë kurba e zhvillimit të tillë, cili do të jetë impakti në ekonominë nëse një situatë e tillë do të vazhdojë? Sikur ne jemi para një sezoni të vështirë, deri në fund të vitit sigurisht do jenë efekte goxha të forta të pandemisë. Biznesi vogël dhe IMS-ët janë edhe pjesët më të prekura dhe unë besoj dhe shpresoj shumë që faza e tretë po themi e mbështetjes që duhet i jepet ekonomisë, duhet të orientohet tek bizneset kryesisht ato të vogla dhe të mesme, sepse biznesi është lokomotiva që do të çojë përpara, po themi, normalizimin ekonomik. Dhe ka për të qenë sigurisht një të paktën këto 4 mujor që kanë ngelur ka për të qenë një periudhë goxha problematike me efekte shumë të shtuara.
dhe të shpresojmë që në vitin tjetër të filloj një normalizim tjetër, por nëse nuk kemi një paket të mirë fillt e cila prirë të vërtetës nuk është shumë e qartë akoma, nuk do të shofim dot një rimkëmbje të shpejtë dhe nuk do të kemi shansin që në syte, po themi, konsumatorve apo të operatorve të biznesit të ketë dritat forta jeshile për një normalizim të situatës. Jemi akoma në kushte ku nuk e dim se çfarë do ndodhë me përhapjen e virusit, jemi akoma para skenarve të ndryshëm që parashikojnë një shtim të rasteve për shkak të ftohjes së kohës që është një nga kushtet klimatike që favorizon zhvillimin e virusit dhe nuk e dim se si do sillet virusi me ne në mënyrë që ne si qytetar apo edhe institucionet përkatëse të përshtasin mekanizmat e duhura për të përballur me këtë fakt. Por di që ekonomia është mjaft e prekur dhe nëse masat nuk janë serioze dhe nuk do të kemi, po themi, një paketë reale që do të shkojë direkt në mbështetjen e operatorëve të biznesit, ka për të qenë një periudhë e vështirë. Do ishte paketa e tretë dhe e treta e vërteta kjo realja ndoshta, nëse do të kemi një të tillë. Ndërkohë, zoti Agolli nga Shoqata e Biznesit Vogël, pyetja është, paratë nuk janë më nëpër banka, bankat nuk dhanë kredi as në rastin e kësaj garancisë sovrane që ofroi qeveria, ndërkohë shumica e bizneseve të vogla dhe të mesme u goditën pothuajse fatalisht dhe nën Z u fol që vjeshta dhe dimri do të jenë faza ku vërtet do ta ndjejmë këtë vështirësinë. Si pas jush, këto para, ku janë? Po tani, sikur të mos mjaftonte reprezalje që ka bërë qeveria gjithë këto, sidomos këto 2-3 vitet e fundit, taksat shumë të rritura, tatimet, dhe kostot tjera të biznesit si uji, energjia elektrike dhe të tjera, edhe pandemia pa tjetër që ndikoj të ekonomia, sidomos të biznesi vogël dhe i mesëm i Shqipërisë. Ne shpesherë i kemi kërkuar qeverisë një përkraje dhe mbështetje për biznesin e vogël dhe të mesëm, por fjalët tona, si duket, kanë shkuar në vesh të shurdhër. E vërteta e parave, tu ne shpesherë e kemi përmendur që në Shqipëri nuk bëhet biznesi ndeshëm, ose konkurenca tjetër ashtu e ndeshme. Vetë parafolësi e shpreu shumë bukur që në paratë shqiptare qarkullojnë edhe paratë të zeza. Pra, çdo të thotë që këto para ndikojnë drejt për drejt në ekonomi shqiptare, por edhe në biznes i vogël dhe i mesëm, i cili është edhe më delikat. Tani, me dy paketat e para që ishte për mbështetje kryeministri apo qeveria e Shqipërisë, ne shpeshere kemi përmendur që ato nuk ishin mbështetje për biznesin, por situatë ishin një asistencë sociale. E gjithë paketa, të dy paketat bashkë, ishin rreth 100 milion euro dhe janë shpërblyer për 3 muaj të papunësisë, rreth 149-150.000 punonjës. Sot për sot jemi në një situatë shumë të vështirë të biznesit, 32.000 biznese kanë mbyllur aktivitetin e tyre, mira të tjerë e kanë pezulluar atë, dhe si pas një parashikimi që kemi ne, sepse qeveria nuk na jep të dhëna, rreth 120.000 punonjës kanë ngelur pa punë. Kush janë bizneset më të prekura në këtë situatë? Sigurisht janë bizneset e shërbimeve bar kafe dhe tregtisë, si dhe sidomos bizneset e në fushën e turizmit. Si këtë vit, edhe për shkak të pandemisë, biznesi i turizmit kishte humbje të mëdha, ata punonin me 30% të kapacitetit, sepse ndoshta jo vetëm edhe për shkak të pandemisë, por edhe të politikave jo të mirë fillta ekonomike të mbështetjes nga ana e qeverisë. Dje ledoja një artikull në Greqi, rënja nga turizmi nuk ishte me madhe se 15%. Por ama mos harroni, shtetet si Greqia do hedhin në tregun për mbështetjen e biznesit rreth 10 miliard euro. Ndërsa në Shqipëri, kjo qeveria se ka hedhur asnjë 1% të GDP-së. Vërtet ankohet qeveria që kemi vend i varfër dhe GDP-a e vendit tonë është shumë e ulët, po të paktën krahasoshe me raportet si pas vendeve tjera të Kosovës. Kosova ka 250.000 punësuar, kurse ne kemi në sektorin privat rreth 400-500.000 punojës, dhe ndihmoj me një mbështetje financiare prej 250 milion eurosh, ndërsa veç qeveria shqiptare ka dhe 100 milion. Pra, në këtë situata, ne nuk presim ndonjë përmirësim të madh, çdo ditë shikojmë rënje, çdo ditë ne jemi në kontakt me biznesin, dhe të gjithë ankohen, sepse sot për sot ata punojnë vetëm si të thuash të mbajnë gjallë biznesin. Po, punojnë sot për sot. Zoti Telidi, një kuriozitet vogël përveç një lexim tuaj të shifrave. Është
ky mit le të themi i rre ndoshta që paraja e zezë sidoqoft pavarësisht të mungesës morale që ka disi e ndihmon ekonominë. Cili është qëndrimi juaj edhe për këtë aspekt? Për sa i përket mitit. Po. Atëherë ka nuk besoj se qëndrimi im do ishte shumë i vlefshëm, por mund citojmë atë që kanë thënë shumë autorë të ndryshëm, akademik të ndryshëm ndër vite, që evazioni fiskal, pra le të themi paratë që qarkullojnë jashtë le të themi sistemeve zyrtare, duhet që të jenë në nivelet minimale të mundshme. A është mundur të eliminosh ato plotësisht? Absolutisht jo. Gjithmonë do të kesh nivel paraje disi të pakontrolluar në çdo vend botës, ke aktualisht edhe sot dhe vendet më të zhvilluara. Dhe njëkohësisht do të kesh edhe gjithmonë edhe një nivel të evazionit fiskal. Problematika është që ajo të jetë në masa më të vogël. E thon, siç e thot edhe populli, edhe siç e thon edhe doktorët le të themi, ata mund ta sugjerojnë pirjen e një gote e vere për një person, edhe mund të jetë deri diku edhe pa dëm për shëndetin. Por nëse do të kesh kalkulizuar siç është ekonomia shqiptare, pra që ka nivele të larta të parave të pista që qarkullojnë, atëherë kjo bëhet problematike për vendet. Dhe fatkeqësisht në ekonominë shqiptare jo vetëm këto vite, po gjatë 30 viteve të fundit kemi qenë prej fenomenit të qarkullimit të parave të pista. Pra ajo që është shqetësues është që ky fenomen nuk ka ardhur në zbritje, pra në trend ulës, por ka ardhur me një trend gjithmonë rritës. Dhe kjo e bën akoma edhe më të pakontrollueshme ekonominë shqiptare, i bën akoma edhe më pak efektive politikat që ndiqen, si ato që ndjek qeveria shqiptare, si politikat monetare të Bankës së Shqipërisë, si politikat fiskale, le të themi që janë që mund të vinë deri diku edhe në ndihmë biznesit. Ajo që bëhet praktikisht është që zbehet efekti i tyre, duke pas sjell më pas që efektet e pritshme të mos jenë, le të themi, ato që realizohen, konkretizohen, të mos jenë ato të duhura dhe të mos jenë ato të cilat do të jepshin një pozitivitet të ekonomisë shqiptare. Të diskutosh sot që neve thjesht përkeqësohemi është shumë problematike. Neve kemi shumë raporte të institucioneve ndërkombëtare. Detyra e opozitës është të ngresh shqetësimet dhe hallet e njerëzve, të qytetarëve, të bizneseve, të ekonomisë, sektorëve të saj. Dhe ajo që neve konstatojmë është që nuk kemi një raport të vetëm të flasë një fjalë pozitive për sa i përket zhvillimit të ekonomisë, zhvillimit të sektorëve, klimës së bërit biznes, sistemit financiar në Republikën e Shqipërisë kështu me radhë. Ajo që ne shohim fatkeqësisht, e cila do të jetë barra edhe për opozitën aktuale të sotme, pra për ne përfaqësues të opozitës nesër në një moment kur do të kemi besimin e qytetarëve për të drejtuar punën e vendit, për të rikthyer deri diku normalitetin. Askush nuk ka shkopin magjik, por ajo që siguroj është që gjërat mund të përmirësohen ditë ditës, javë pas jave, muaj pas muaji, vit pas viti për afruar le të themi me ato nivele, me ato standarde të jetesës, le të themi të respektimit të ligjit, të bërit biznes, të klimës së përgjithshme, të të jetuarit dhe të klimës së përgjithshme të le të themi të mirëqenies së aty, të paktën sipas vlerave të mesatares europiane. Kështu që situata nuk është e thjeshtë, përkundrazi situata gjendja është shumë e vështirë. Ajo që neve kemi pasur edhe gjatë 12 muajve të fundit, le të themi, përpara vitin e kaluar kishim një ekonomi shumë të brish, shumë të dërmuar nga taksat e larta, nga korrupsioni, nga evazioni, nga koncesioni, nga keq menaxhimi. Ushtuan dhe hallet dhe problematikat që solli tërmeti 26 nëntorit, ushtuan akoma dhe më tepër në mënyrë eksponenciale dhe problematikat e menaxhimit, le të themi, që erdhi nga pandemia COVID-19, ku fatkeqësisht ne pam në dritën e diellit, pam që kishim një qeverisje prekartoni, e cila në momentin e vetëm të paktën të qeverisjes saj të 7 viteve të dështuara, 7 viteve të fundit, duhet të ngriheshin në lartësinë e detyrës, ishte diçka të cilën e bën shumë vende tjera, e bëri qeveria e Kosovës, e bëri qeveria e Maqedonisë Veriut, e bëri qeveria e Serbisë, e bëri qeveria e Malitzi. Ndërsa qeveria shqiptare fatkeqësisht nuk ngrit lartësinë e detyrës për t'i dhënë përgjigje menaxhimit të sfidës ekonomiko-sociale dhe të sfidës shëndetësore. Çdo gjë duhet të ishte i fokusuar, çdo energji dhe çdo rezurs e le të themi e publikut shqiptar dhe e buxhetit të shtetit duhet të ishte fokusuar në menaxhimin e këtyre dy sfidave. Sa më pak të reagonte qeveria shqiptare, aq më të mëdha do ishin dëmet. Dua t'ju them edhe me një, le të themi, mbi 100 qytetarë shqiptarë që po na ndjekin na kuptojnë qartë. Nëse bie një fije zjarri në shtëpinë tënde, të gjithë familjarët bashkë me krye familjarin që është qeveria shqiptare, në rastin po e marrin për analogji, ngrihen dhe shuajnë zjarrin. Që do digjet diçka në shtëpi do digjet, pra që ekonomia shqiptare nga pandemia do të vuajë.
Puna është sa do të vuajë ekonomia shqiptare, pra sa do të digjet shtëpia nga kjo flaga e vogël. Nëse aktorët e shtëpisë, pjesëtarët e familjes dhe kryefamiliarë reagojnë më një herë për të shuar zjarrin, normalisht një dëm i vogël do të bëhet, po si do që të jetë, çdo gjë do të mbahet në kontroll në vijet përgjithshme. Ndërsa nëse kryefamiliari i thotë edhe pjesëtarëve të familjes se nuk ka problem se kjo një fije e vogël zjarri është, atëherë kjo fije zjarri ka përdjegur gjithë shtëpinë. Pra neglizhenca për të marrë masa në momentin e duhur. Neglizhenca për të reaguar, ose edhe nuk kesh akoma, keqdashja për të mos reaguar dhe për të mos implementuar ato që ishte nevojshme për të ardhur në ndihmë ekonomisë shqiptare, të paktën në këtë moment, cili është momenti më i vështirë i 30 viteve të erës postkomuniste, ka sjellë që neve sot jo thjesht do të kemi recesion, sepse dhe vendet e tjera të rajonit do të kenë recesion. Pa ishë po ndodhi fatkesisht dhe po ndodhi, ne po e konstatojmë, është do të kemi recesionin më të madh. Pra Shqipëria, siç është vendi i parë për mos respektimin e lirisë së medias, si në rajon, siç është vendi i parë në rajon për sa i përket taksave më të larta, siç është vendi i parë në rajon për sa i përket burokracive, siç është vendi i parë në rajon për sa i përket parash që qarkullon jashtë sistemit bankar, është edhe vendi i parë në rajon për recesionin më të lartë. A ka mundësi të mos jemi neve të parët për sa i përket gjithë gjërave negative, por të jemi të parët për sa i përket gjërave që janë të aspektit pozitiv? Po, zoni Teliti, nëse doni ta mbaroni, pastaj vazhdojmë me një pyetje. Jo. Kalojmë një pyetje për të tre, është konkrete, ka të bëjë me pagat, fondin total të pagave që bizneset japin punonjësve të tyre. Sipas një studimi të Bankës Botërore, ai për shkak të situatës COVID-it do të psoj një rënje në masën 4%. Sa do të ndikojë kjo në gjithë, le të themi, strukturën e biznesit, edhe në të themi edhe në situatën psikologjike të punonjësve që janë në pjesë e biznesit, duke qenë se vinë nga muaj të vështirë ekonomik, paqartësie, po dhe paga është minimale. Si të përballohet ose si duhet përballohet kjo shifër? Kjo situatë? Pyetja direkt. Po mund të përgjigjem? Për të tre, filloj me Telhan. Sigurisht që ka një efekt disi të rënduar, pa tjetër, sepse unë shpresoj që kjo prekje e pagave në nivelin sasior, po themi, por sigurisht edhe në atë të efektit që ka në shkurtimin e punonjësve që do të bëjnë kompani, do ketë një ndikim të konsumi, dhe ndikimi të konsumi është ndikimi në bazën kryesore të funksionimit të qarkullimit ekonomisë. Kjo do të sjellë një gjendje relativisht të rënduar psikologjike, ne kemi një komunitet të panikuar, kjo ka ndikuar edhe në shtimin e parasë jashtë bankave, për duke qenë se është edhe temë e diskutimit, sepse kompanit janë munduar që në pamundësi për të pasur gjitha mjetet në dispozicion për të zgjidhur problematikat që vinë për shkak të pandemisë, janë munduar të reflektojnë me reduktimet caktuara në të gjitha, po themi, aspektet, ku përfshihet edhe pjesa e pagave të punonjësve apo shkurtimi i punonjësve të caktuar. Rritja e papunësisë që vjen për shkak të mungesës së operimit si në kushte normale, ka sjellë një gjendje të rënduar qoftë sa i takon punonjësve, qoftë sa i takon vetë kompanive dhe shëndetit të tyre në total. Kështu që një çështje pasigurie e përgjithshme përballë edhe një situatë të pasigurt që ne nuk e dimë se si do të shkojë në muajt në vijim, ka një ndikim të madh edhe social edhe ekonomik. E rëndësishme është që në kushtet e tilla, edhe këto janë botërore, nuk janë vetëm shqiptare, të bëhet transparenca e dur dhe publiku të jetë sa më informuar në lidhje me atë që e pret, sa i takon masave që do të merren dhe sa i takon efekteve dhe se si do të shkojnë këto direkt në xhepat e qytetarëve. E rëndësishme është që të paktën në këtë moment të ruajmë të paprekur trajektoren e konsumit, sepse është një nga çështjet e cila ka dhe ndikimin më të madh sa i takon shëndetit social të popullatës, patjetër edhe atij ekonomik. Në gjithë botën janë kushtet e panikut, kompanitë më të mëdha botërore që sot janë, po themi, edhe një farë barometri se si shkojnë ekonomitë e vendeve të caktuara, janë në vështirësi, kanë deklaruar shkurtime punonjësish, kanë deklaruar shkurtime fondesh, kanë deklaruar reduktim aktiviteti. Zoti Agoni, sa kritike është, vim ke ju që jeni edhe i drejt për drejt i lidhur me këtë, sa kritike është situata në këtë aspekt? Po tani, normalisht që është kritike, në situata regresioni, në situata krize, pa tjetër që do ndikojnë të gjitha këto në ekonominë e vendit dhe është kritike, jo vetëm kritike, është alarmante. Ulja e nivelit pagave në ekonomi kuptohet, për derisa kemi një kërkesë të ullet agregate,
normale që biznesi do ruaj situash, jo atë normfitimi që i ka patur para disa muajsh, por të paktën të justifikoje me tardat e ti të paguaj taksat e tative detyrime që ka ndaj shtetit, po ashtu edhe detyrime që ka ndaj punojse. Por, si vepron biznesi në këto situata? Ose do ullë nivel në pagave, ose do shkurtoj punojësit. Varet nga lojet e aktivitetit, dhe situasht do bjen në një kompromis të përbashkët, dhe pa tjetër që do ullim pagat, ose do shkurtojnë edhe punojësit. Dhe fakti, unë e thashe edhe më vërpara, sot kemi rrecit e sami punojës të shkurtuar pikërisht nga kjo krizë. Është normale, pa tjetër që është normale, por do ishte më pak e dhimshë, sikur vërtet qeveria ta kishte ndihmuar biznesin, ashtu si ka vepruar edhe vendet tjera në përgjithësi. Kam dy çështje për diskutim. Kam dy çështje për diskutim që kam përshtypjen do dohet të kisha angazhimin e të treve. Nga njëra anë, pyetja që do kisha si kuriozitet është fakti nëse shoqëria shqiptare, ekonomia shqiptare, patkesisht pa ndërhyrjen e qeverisë dhe mekanizmave që ajo ka i disponon vetë, mekanizmat për ta përballuar këtë situatë dhe për të ushëruar apo për të mbijetuar në një eventualitet ku qeveria shqiptare nuk po merr masat e duhura dhe nuk po e trajton çështjen me seriozitetin e duhur. Shiko, tani sipas mendimit tim, domethënë duhet të luaj rolin si ekonomist tani edhe me aq njohuri sa kemi në ekonomi, ne nuk kesh nevojë që të shpikim gjërat të papara. Këtë rol po e luan çdo qeveri, që nga Amerika e Lagët, edhe në Evropë, edhe vendet qinje. Do më dhejmë, biznese ka të pamundur në situatat të tila që të mbjetoj. Sidomos biznese që janë thash më delikate, që është biznesi vogë dhe i mesmi i Shqipërisë. Ka biznese që kanë mundësi, por në fund të fundit, përderi sa kemi rënje të qarkullimit të paras, edhe atë që thamë më përpara që sot qytetarët po imbajnë për shkak të frikës, duke mos janë të sigurt, i mbajnë parat në xhep, sepse nuk e dinë se si do vije ardhmja. Kështu që nuk ka biznes, aq më tepër ekonomia shqiptare, ne e dimë që është në krahasuar me vendet tjera, është shumë e dobët, do të thënë importet janë më të mëdha se sa eksportet, dhe nuk ka këtu rregje të mëdha që të thua që të kenë garanci, ose me parat e tyre bizneset të kenë mundësi të shtynë edhe disa muaja, por nuk e dim se sa do zgjatë kjo situatë ekonomike. Te lidhja, po shkon drejt një zgjidhje dy duar për një kokë ekonomia shqiptare? Do t'ja përgjigje edhe pyetjes së mëparshme, pra a mund t'ja dalin vetë bizneset? Kjo ishte ideja dy duar për një kokë. Bizneset, po, bizneset mund t'ja dilnin vetë nëse çdo gjë do ta mbani për veten e tyre. Nëse shteti shqiptar dhe çdo vend i botës u merr taksat biznesit, dhe gjatë 7 viteve të fundit, në ekonominë shqiptare, vetëm nga efekti rritjes taksave, janë mbarë mbi 2.1 miliard euro shtesë në arkën e shtetit, vetëm nga rritja taksave. Qeveria shqiptare nuk është mund të tërheqë të ashtin vetën të tërheqë, le temi, fundshpinën e saj nga detyrimi që ka. Të gjesh i pari shpis, si që e drejtu si qeveris, ke privilegjit të tua, po ke dhe detyrime, dhe duhet i dalësh për zotë vëndit tënë dhe aktorve të saj tregut. Pra do të dalësh edhe familjeve shqiptare, po ashtu edhe bizneseve shqiptare. Dhe nuk mund të themi sot, fakti që ngrihet pyetja dhe nga ana juaj, dhe nga shumë qytetarë dhe nga anëmbarë shqiptarë, që a mund t'ja dali vetë biznesi apo jo, të tregon praktikisht besimin afër zeros që kemi në qytetarë shqiptarë ndaj qeverisë shqiptare, cila është fatkesisht, është realiteti hidhur të cilë neve po jetojmë sot. Pra, dy duar për një kokë, çdo kush do mundohet që t'i dali për zotëve të sti, por në momentin që gjithë në bashkarish kemi rënd dakord për disa rregulla loje dhe kemi paguar to taksa dhe tatime, detyrime në arkën e shtetit, kemi respektuar rregullat që na vendosi qeveria dhe gjatë periudhës së karantinës, ku të gjithë ne, si konsumator, familjar, individet, pashtu dhe bizneset, i respektuar një më një masat që vendosi qeveria, edhe qeveria shqiptare, si një nga tre aktorët e tregut që është, duhet me do e mos të bëjë detyrën e saj. Detyrë për cilën fatkesisht deri më sot nuk e ka kryer, me gjitha të, ndonë se ishin të pakta, ishin minimaliste, ishin, bre themi, të ishin të papërfilçme, dy paketat e pare, më mirë vonë se kur shpresojmë që qeveria shqiptare dhe për këto pak muaj, të cilën i kanë mbetur deri në pranverë vitashëm për të drejtuar punë të vendit, më mirë vonë se kur të shpresojmë që gjatë javëve tash apo muajve tash të ndërmarrë paketë serioze, konkrete, të qartë në mbështetje të ekonomisë shqiptare. Ti rikthej aktorëve të tregut, bizneseve dhe konsumatorëve shqiptar, ti rikthej një pjesë të vogël të asaj që u ka marrë. Se nuk është e pakonceptueshme që në periudhën më të keqe të 30 viteve të fundit,
Në periudhën e pandemisë, nga marsi deri më sot, janë 6 muaj praktikisht. I ka dhënë që ekonomisë shqiptare për ta subvencionuar, për ta mbështetur atë vetëm 100 milion euro, ku vetëm nga rritja e taksave gjatë tyre 7 viteve përsëris kanë mbar mbi 2.1 miliard euro. Pa llogaritur 3 miliard euro të borxhit publik shtesë, pa llogaritur 2 miliard euro të kontratave koncesionare apo 6 miliard euro të tjera, dëme të këtë konstatuara nga, le të themi, nga kontrolli i lartë i shtetit për këtë qeverisë të institucioneve shtetërore. Pra, nuk mund të na marrësh 100 lek dhe të na japësh fund fare vetëm 1 lek mbrapsht. Nevojitet, që ashtu siç ka nevojë shteti, patjetër qeverisja të marrë taksat nga aktorët e tregut për të financuar ekonominë, për të financuar arsimin, shëndetësinë e kështu me radhë, por duhet më do e mos t'i rikthejmë mbrapsht këto para në momentin që këto aktorë të tregut kanë nevojë ekzistenciale për të mos falimentuar. Sot kemi 10-ra me 100 biznese që falimentojnë çdo ditë. Dhe nuk po falimentojnë më vetëm në zonat rurale apo në zonat që ka që jetojnë njerëz me të ardhurat ulta. Po falimentojnë biznesin në rrugën Myslimshyri, në rrugën e Kavajës, në rrugën e Durrësit, zona tradicionalisht të 30 viteve të fundit, zona të suksesshme për biznes. Pra nëse ne le të themi preken aktorët e shëndetshëm në thojza të tregut, imagjinoni se çfarë ndodh me ato biznese të cilët nuk është gëzojë shëndet plot. Apo le themi, ka në kurizin e tyre një numër të madh problematikash. Dhe nuk mundet që qeveria shqiptare të thot, ashtu si qëta praktikisht në muajin mars, në muajin të mirë, kur dinte kryeministri dhe thoshte, këtu se cilë duhet të dalin për zot vetës vetë, dhe ju të ashti bëni çfarë të doni, mua më duhet le themi të menaxhoj pandeminë. E pam se çfarë menaxhimi bëri, e pam se çfarë shifrash kishten kaluarën dhe kemi sot, e pam se çfarë sistemi shëndetësor fatkeqësisht kemi në Republikën e Shqipërisë. E pam praktikisht edhe mos përfillin që ju bë, le të them, gjithë ankesave shqetësimeve të bizneseve shqiptare, dhe ju mjaftoni ashtu siç e keni bërë dhe siç e bëtë edhe në insertin tuaj. Mjaftoni të çoni përsëri kamerat edhe në rrugët e tjera të Tiranës dhe do shikoni që në xhamat e bizneseve, në qepenat e mbyllur të tyre, ke vetëm dy tabela të vendosura. Në ose në një tabelë biznesi jepet me qira, ose tabelën tjetër biznesi mbyllet malli i likuidohet, biznesi shitet. Pra është që biznesi i vogël që profeson zoti Agolli është mëshin e fatit, mirë po ka një aspekt tjetër. Edhe i madhi, edhe biznesi, i madhi. Biznesi. Po ka një aspekt tjetër që do të citoj këtu Naomi Klein dhe studimin e saj mbi rastin e shtetit Luizianës dhe uraganit Katrina në New Orleans si një nga rastet më kuptim plota të keq përdorimit të pushtetit qeverisë për të shfrytzuar një fatkesi dhe për të përfituar njerëz pranë qeverisë nga kjo fatkesi nëpërmjet privatizimeve të çuditshme, kontratave të çuditshme etj etj. A është përdorur dhe nga kontratave sekrete? Po. A është përdorur? A është përdorur dhe nga qeveria shqiptare pandemia për zhvillime të çuditshme, mirëpo fatkesish duke as mos ofruar shërbimin për mbijetesën e filloi me Telhan sipas jush? Kudo ku ka veprime, sigurisht ka dhe premisa për, po themi, për abuzime. Nuk gjykoj dot, sepse nuk jam këtu në kushtet e, po themi, personave apo institucioneve që merren me gjykimin e çështjes në fjalë. Dhe të them që masat që janë marrë nga qeveria shqiptare, sigurisht janë të pamjaftueshme, gjithmonë kanë për të qenë të tilla, por kanë qenë edhe në proporcion me mundësitë që kemi pasur. Tani këto mundësi vijnë për shkak të keq menaxhimit të qeverisë, vijnë për shkak një trashëgimie kulturore dhe ekonomike pothuajse 30 vjeçare që ne gjithmonë kemi qenë të pa përgatitur për ballë situatave të tilla. Ky është një fakt. Por ditë them që kjo është një pandemi botërore dhe nuk një pjesë e mirë efekteve të saj nuk janë vetëm lokale, por janë përtej nesh. Duke qenë se ne jemi një vend që kemi një deficit goxha të madh tregtar, pra varemi shumë nga ekonomitë të tjera ndërkombëtare, pjesën më të madhe të mallrave të konsumit apo të gjithë, po themi, lëndëve të para që futen në prodhim edhe në shërbim të industrisë son vijnë nga jashtë dhe secili nga vendet nga ku ne importojmë kanë qenë të prekura, kjo ka ndikuar totalisht në ciklin e përgjithshëm të ekonomisë. Thash, është duhet jemi shumë herë më të përgatitur dhe shumë herë më në alert për të vepruar sa i takon mbështetjes biznesit. Një mbështetje reale për biznesin, për te propagandës dhe për te situatave imaginare apo retorikave të caktuara, duhet të shohim atë që është më e rëndësishme sot. Shëndoshjen e arkave të bizneseve dhe të xhepave të qytetarëve. Me aq mundësi sa kemi, sigurisht nuk është kohë mirë, por duhet të jemi të fokusuar që t'i japim zgjidhje kësaj situate. Kjo është kryesoria. Pastaj pjesa tjetër do i takoj analizave të mëvonshme, por gjendja aktuale është goxha kritike dhe ne duhet që jemi të gjithë për sa i takon pozicionit që na takon, qoftë si qytetar, si konsumator apo si operator në biznes.
Zotit Eliti, juve? Po, qeveria shqiptare, gjatë 6 muajve të fundit, që ka momenti që shpalli gjendën e fatkeqësisë natyrore, e fatkeqësisë natyrore Republikën e Shqipërisë, i lindje drejta që të përdorte instrumenta ligjor për të bërë, le të themi, për të menaxhuar financat publike dhe për të ndërmarr kontrata të ndryshme në nevojë në menaxhimin e situatës. Për kjo, po, nuk është që u verifikua, le të themi në respektim plot rregullave dhe ligjit. U përdor ligji 6, neni 6 i ligjit të prokurimit publik, kontratat sekrete, të cilat përdoren vetëm në dy raste ose për interesa madhore, le themi të Republikës së Shqipërisë, për interesat kontare, më fal, Republikës së Shqipërisë, ose për ruajtje të sekretit shtetëror. Çdo gjë, çdo prokurim që u bë praktikisht nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga institucionet shqiptare për sa i përket blerjes së maskave apo blerjes së pajisjeve të ndryshme, u bë me kontrata sekrete. Çfarë ka për të shërur? Kundër kujt armiku po luftojmë ne? Ne kemi një virus, një pandemi e cila është përhapur praktikisht në pjesën dërmuese. Mos ta merrte vesh Covidi që kemi blerë maska ndoshta. Po më sa duket e kishin problematikën, jo, e kishin problematikën mos e merrshin vesh shqiptar se çfarë maska shu blen dhe se sa maska u blen. Sepse sipas rregullave shqiptare, në momentin që përdoret, le të themi, kontrata sekrete, vetëm dy gjëra i bëjnë me dije publikut, pra ju, edhe ju si media, vetëm dy gjëra mund të keni informacion. Kush e fitoi dhe se çfarë cili ka qenë objekti i kontratës. Pa ditur as vlerën totale të kontratës, pa ditur as çmimin përgjithësi, pra sa ka kushtuar një mask, sa ka kushtuar një mask mbrojtëse, një aparaturë respiratore apo le të themi dorashkat për të mos u kontaminuar. Pra nuk ke asnjë lloj informacioni përveç se çfarë blihet në parim, pra objektin e kontratës, pra blerje pajisjes shëndetësore dhe sa i përket faktit se kush e ka fituar firmës, pa asnjë lloj informacioni tjetër jo. Dhe prandaj neve kemi bërë thirrje organeve të, le të themi, të prokurorisë shqiptare dhe kontrollit lartë shtetit që të shkojnë me ato instrumenta ligjore dhe hapësire ligjore që kanë dhe të kontrollojnë çdo lloj kontrate e cila ka është bërë gjatë 6 muajve të fundit, sidomos në kuadër të menaxhimit pandemisë, pasi është e papranueshme që edhe këtë momente të mendohet se si të vidhet. Dhe ashtu siç neve kemi denoncuar si Opozitë Bashkuar edhe nga, le të themi, nga selia Partisë Demokratike, kemi denoncuar me figurë dhe me zë që janë blerë, sipas informacioneve të punojësve të vetë administratës publike, janë kryer kontrata sekrete duke blerë madhra shërbime të ndryshme, duke blerë pajisje mjekësore, duke blerë maska mbrojtëse kështu me radhë, 2-3 herë më të larta se sa çmimi real i tregut, kjo është diçka tërësisht skandaloze. E qartë. Pra që në çdo vend të botës mund të ketë korrupsion, kjo dihet. Që çdo vend të botës mund të ketë abuzime, kjo dihet. Por të arrish të abuzosh edhe me maskat dhe të arrish të abuzosh me interesin publik, me paran publike, edhe në këto momente të vështira, kjo pastaj është çmenduri për cilën ju asiguroj që në datën 25 prill të vitit 2021, të gjithë këta qeveritarë, të cilët kanë abuzuar me interesin ton dhe me xhepin ton, do të marrin përgjigjen me votë. Tani kjo është një diskutim politik, ishim ekonomia. Ekonomia dhe politika janë të lidhura me njëra tjetrën, sepse ne do të flasim për politikë, për faktin, sepse politikanët vendosin fatin e shqiptarëve. Patjetër. Ashtu siç dhe neve aspirojmë në të ardhmen që të jemi në drejtim të punëve për të bashkë me shqiptarët për të vendosur fatin tonë. Po, politika dhe fushata janë dy gjëra të ndryshme, ama. Unë ju kërkoj ndjesë të treve se nuk mundemi, domethënë ne kemi tejkaluar komplet rekordin e kohës për një diskutim të vetëm. Megjithatë, ju kërkoj ndjesë dhe ju falenderoj shumë për kohën. Zoti Agulli, të kemi një borxh, kam përshtypjen. Faleminderit, ditën e mbar. Ka problem. Faleminderit. Ditën e mbar.